Urdhno, Kemajl. Më fal se të pengova, po nuk pata qare pa t'thirrë. Jo, jo. Veç urdhno, çka ka? Besë, ndoshta nuk është momenti për këto biseda, po duhesh me pas kujdes. O Kem. Po edhe me pas kujdes, a ndreqi naj sen a? Jo, jo. Kadal. Se nëse nuk mundesh me ndreq, atëherë mundesh me prish punë edhe ma shumë. Çka është në pyetje o Kemajl se sinqerisht jam shumë e lodhun. Besë. Sjelljet e Blerimit po më doken shumë çuditshme. E t'u kisha lut shumë, duhesh me pas kujdes. Kështu. Me ta lehtësu edhe ty, prej sodit, unë me Blerimin i kom da rrugët, e kom kry punën. A po, a? Po, po. As në rrugë mo s'kom çka i flas. E pra, tash po dashka me pas kujdes edhe ma shumë. Jo, bre Kemo, jo. Çka me ju bo do punëve tjera, se për Blerimin mos u bo merak hiç. Në rregull. Veç t'i kesh parasysh këto fjalët e mia. Okej? Patjetër, Kemajl. Faleminderit shumë. Kalofsh mirë. O Kenan, çka ki kështu? Po puna të irte cigalja, çka puna? Jena tu u marrë me qatë Robert. A po fol ai majmun? Po fol, po, po vet për një shok të vetin. Shok të vetin? Po, bash për shok të vetin. E bre nonën e folirantit atina. Në rregull, ai me të vetët na me tonët. O Kenan, ranoje se s'ka qare pa fol ai. Xhel, unë me ranu po, po ai diçka s'po fol. Mos u ngut. Kadal kadale. Dihet o Xhel se metodat e mia s'mund t'i përballon dikush. Kenan, mos u habit se i rregjën me këto punë ki. Po shoki jem, po ky po thot me drogë s'kam lidhje. E ti p'i beson, apo? Jo bile me fol drejtën, s'po i besoj askuj, as këmishës tem. O Kenan, ti zemrën mos e prish, se ti nuk je ashtu, vlla. Xhel, kur të hup malli, edhe zemra të prishet. Po unë po lutna, ishalla nuk jam i tradhtum. Se vrasjet s'kanë m'u nalë. Veç kanë m'u vazhdu e kanë m'u zmadhu. Kenan, unë jam qatë menim. Po me ia ranu këtij majmunit. Ke me zbulu shumë sene. Për këta, hajde shife vetë, veç diçka ta dish. Tradhtarin kurrë s'e fali. Për fillim, ja lash pak ma shumë. Deri tashti n'lojë mirë. E, mëse ma tutje, i ndrojmë letrat. Ku je o Skendi Arani? O, Si je? Hajde shoku jem. Qysh je? Mirë. Ulu, ulu. Po qysh shkon mo shoku jem? A pate naj problem? Jo, jo, jo. Mirë, mirë, o krejt o shku sipas planit që kena bo. Po knej? Ai, ma në fund e bonëm një punë të mirë e të madhe. E, qështu është kur punojsh me mend, Skend. Ben, Malli ish kon A klas. Me qësi malli na bohemi nisha. S'ka kush që na del përpara. Skendo, unë kur te kapi, edhe aty mos dysho hiç. E tash ne e shohëm. Të lumtë. E ti ça bone me ta? A e heke krejt a? Hej. Edhe ato hiç pa u lodhë. Me dy veta, e ka krejt. Krejt? A, po, normal. Paret, apo? Hm. Wow, uj, fort je ti, Skendo. Qëto janë tuat. E, more Ben, more Ben. Moti ku një këto ditë unë. Oho, ko ka ik ora, Skendo. Kisha nejt me gjithë qef, po besoj që hiç s'kam kohë. Ja, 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 ja. Edhe për darkë s'po rrina? Po s... O, sa kum porosit mish kingji, o Ben. O, Skend, o, Skend, ç'ma theve qafën që thojnë. Po, pasha besën. Desa su ardhë, veç ta qkym, ka një kom, edhe mëse ku dush po. U kry, veç të bëj një tel. Hej, zemër, ku je? A po, a? Ani pra super këka se bisa edhe une po vonona pak. Po, po, po besoj se për një një orë, një orë e gjys, max është që lirona. Po, po se më dul një takim pa prit. Hajde, hajde shihem. Qa, qa. Hë, ne femën, a? Po, bre, shumë është e fort, bre, Skend. O, Ben, Mos ja pyet shumë mollët. Të ngoft mirë, mos të ngoft, ka tjera plot. Kamarier! A jeni gati? Po, shef, po. Vazhdojnë apo? Vazhdo. Ki për të folë diçka? Okej pra, nëse ti mundesh me qëndru, na nuk pritojmë. Vazhdojmë. Çonja në kam, kthellnja. Xhelo, hajde ikim n'zyrën. Po menon se ardhë vetë ky Roberti. Nuk e di çka me thonë. Pak është me besu. Po gjithçka është e mundshme. S'e di ve Xhel veç, nja ka nja duhet me zbulu. Edhe me i pru te veni, a? Do te veni edhe do plumb si Kadirit. As jemi nuk është. Luli? Kush mundet me konë ky Lul? Kenan, Luli është polla e këtyre. Ku je be robi? A pe din që sa jam tu të thirrë? Alo, alo, Robert. Ti je Luli, apo? Shefi i Robertit? Po, Luli jam. Jo shefi, po shoki i Robertit. Po ti kush je? Ama Robertin, o burrë. Jo, Roberti një herë është në zanë. Kush je ti? A po të intereson kush jam unë, a? Ani qe po të tregoj. Unë jam Kenan Karaxha. Dhe ti me Robertin ma keni marrë do mall temin. Po çfarë malli ça je tu folur? Sht, dhe veç ngo. Po nuk e kthejt mallin, atëherë sikur Roberti edhe ju keni m'u përshëndet nga kjo botë. Dhe në mënyrë ma të rëndë dhe të mundshme. Ngom, ngom edhe ti mirë, nëse i ke bo diçka robit, o kom me ta marrë shpirtin ty bre. Të uroj fat në rrugën tënde. Tong tong. Alo, alo. O hemsheli, bre. Hajde, babo, hajde. Irfan, hajde deri n'zyre. Xhela, pe njeh ti këtë Lul? Po more, Lul janë shumë i fort. I rrjedhin shumë fortuna edhe stuhi. Po është edhe djali i besës. E çka bën ky, me çka merret? Përpara, a marrë me gjithçka. Po, ku i kam veç senet? Po, ne ke veç me letë, është. Ko ka menu m'u ba i mirë, a? Po, Kenan, si krejt mangupat e vjetër. Po, kohët e fundit, ka pas probleme financiare. Po, a? E qysh m'ja ba tash? M'ja marrë mallin Kenanit dhe m'i ndreq punët. Ani me mall temin. Urdhno, shef. A u kthjell hiq? Ala jo, ka shenjë të jetës. Kujdesu për ta në të kthjellet sa më shpejt, se ka shansa me pas musafir tjerë. U kry shef, edhe ne kena me prit sa më mirë. S'ko faj Alia që pin ujë veç qëto. Ai gjithë qëtu ja ka nis ditën. Edhe, para se me shku te ura, gjithë qëtu u nal. Ai le vetën, po dhe mu më ka mësu me ardhë more këtu. Po kanë se ka mësu o Xhem. Një me Borë, shumë marak jam ka bona për ta. E pse? Shumë bre ka ndru, krejt tjetër njeri u bo. O Xhem, ai Alia qashtu i njëjti u konë, qaj Ali mo, kur s'ka ndryshu. Oj Borë, unë shumë i saktë jam, e di. Ani, hec qëtu e shkojna te ura dhe e shohim që s'ka ndru, hec. Aj Borë, badihava shkojna se ai ka thonë që s'rrin mo aty. Pse? Ka shku o Xhem? Nuk e di oj Borë. Apo shkojna? Shkojna. Mas shumë kohë i kalova do çaste të mira. Faleminderit shumë Edi. Nëse do me u përmend fjala faleminderit, atëherë duna me thonë unë ty e jo ti mu. S'ka lidhje ajo. Me rëndësi folëm për tema të këndshme. Se që sa kohë veç keq, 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 besom që shumë out jam konë. Besom që po më bëhet qefi edhe me të vërtetë po nihna krenar që më ki zgjedhë mu me i fol këto sene. Edhe një herë faleminderit që po ki durim me m'ngu. Se unë jam tu kalu edhe kom kalu nëpër periudhë shumë të rëndë. Nin, nuk po du me thonë që jam dispozicion tonin, se nështë tani është keq, ama për ty jam 24/7. A po sheh që s'po kom qare pa thonë faleminderit. Ku është more Alia? A thash be Borë, thash, ai mo këtu nuk rrin. A të ka kallëzu bile ku po shkon, a? Naj sen duhet me të kallëzu aj. A di çka më tha bile? Hmm, çka të ka thonë? Qështu bajka aj? Nëse e vet ti Alijën, ku po shkon, çka po bën, kurrë mos të foli. Pse more ashtu me ba Alia? Çka o ma e keqja, bërtitke edhe bajke bam bam bam, ma hike. E tash? E tash Borë, unë jam pajtu, çka të thotë Alia, veç amen me bo. Jo, Borë, jo, mos u habit. Ma mirë bile kur ta shoh i foli, se sa mos më fol hiç aj. Bora, po m'doket e je mërzitne pak. Po mërzit pak për Alijen, bre. Pse ça u bo me ta? Jo, kurgjo s'u bo, po ai mo ka vendosë mos me nejtë këtu. Edhe mu e Borës po na u duket e çuditshme. Po, mos e bani të madhe se ndoshta ka nevojë pak mu largu prej këtu. Ani de, pa e duhet me na kallëzu bile ku po shkon. O Borë, ti a e din se Alia qështu është. Ai ka qef me jetu vetë, qështu, si zog i lirë. E qysh një në prej meje ai ka dosh me ik a? Jo, mos e merr ti ashtu. Amo duhet me ja kuptu se ai botën e ka qashtu. Hajde Bora, po shkojna në shpi? Po. A do një përcjellëm deri në shpi? Jo, jo, se me taksi po shkojna. Hajde të shkojmë deri te taksi sot. E... Një, një, njeri po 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 mujke me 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 jetu e edhe vet. Për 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 mu dikush ka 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 menu që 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 dorëzona. Amo ju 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 Se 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 Alia ka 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 mujt me jetu edhe ku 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 kur u kon i i vogël edhe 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 mo tash. Ku, si kali koka i forta? Po, bre. Zgjidhja durt. Shko merr do ujë edhe një peshkir. Hallall të koftë. Qështu s'ka mujt kurkush me i ba ballë kësaj dhome të therët. Kush je ti? Që e të dosht për meje? Ti edhe trim kokshe, po pëlqen këto njerëz si ti. Lutju Zotit, inshallah, nuk bjen me provu trimin tem. Kur? Pse me provu shka ban? Atëherë, keq kemi pas mundë. Kemi koxha kohë, Robert. Mos u lodh. Pastroje ftyrën. Oh. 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 Ah. Po shihet se koke i rexhë. Po. Uf. Unë s'numroj për më numër mbesa I bim drejt na nuk dim gjo për kthesa Zemra e bardhë dhe bu për të punë zeza Jetë për fymë Lul, mas atij takimi që e patëm unë e ti, s'ma ka marrë mendja që takohemi kaq shpejt. Sa për atë takim, as mos ma përmend. Unë të thirra për diçka që është shumë e rëndësishme. Çka ku ka ajo punë kaq e rëndësishme, po, no? Ka do ditë që robi ka shku në Shkup. Edhe? Po, prej se ka shku, asnjëherë s'më ka lajmëru. E për qëto sene, unë nuk kom çka takohna mo me juve. Qysh more babës shkon njeri atje, edhe nuk lajmërohet hiç, një mesazh nuk ta çon. Jo, duro pak. Ma herët ma çelën telefonin e Robertit. Qysh ma çelën, s'po kuptoj. Çka tha ai trim? Nuk e di. Dikush e çeli telefonin e Robit. E kush ke ai? Kemo, diçka e çuditshme m'u duk. Në dhe fol, çka? Një çfarë Kenan Shkupi, më tha ma keni marrë do mall temin. Dhe tha, ja, kthene ja, krejt si robi keni me përfundu. Qu! Çka paska bo more ajo, çfarë malli, për çfarë malli është fjala, di naj sen ti, çka? S'është rend malli, Kemo, unë s'besoj që robi përzin punë me mall. Ose ma mirë me thonë, send unë e s'di. Edhe, çka po shkon mendja, pra? Diçka e rëndë, na u ka kurdis neve, po dojnë krejt neve me na ikë. Kenan Shkupi, ha? Lul, unë e ti jena në kontakt. Edhe diçka po të kallzoj. Nesër mundesh me thonë s'e dita. Edhe diçka po të thom. Unë kësaj punës kam me i shku deri në fund. Me ditë që me krye e paguj, nuk ma ndin hiç për askond. Mirë. Robert, Tash mujna me fol pak. Sa herë i shof do djem të ri edhe të fortë qështu si ti, gjithmonë tham, pse nuk janë shokët e mi? He, s'po ki çka me thanë, a? Po më tregu kush je Edhe ça po don prej meje S'mundesh me fol me mua He, more Robert Prezentimin e kemi obligim qytetar Unë jam Kenani dhe pe lypi mallin tem Pse ti me shefin tënd më keni zgedh mu për me ndreq hesapet tuja. Kush ju ka mësu juve kështu? Unë nuk kom shef. He, e kush janë Luli? Luli është shok i jemi. E tash e ki rastin me vërtetu, e ki shok, e ki veç fjalë goje. Nuk ki nevojë me përzi ato këtu hiç. Jo qysh jo, fjalë i kam çu edhe atijna. Po du me pa edhe ata, me e provu, a është i fortë si ti ajo. Nuk ta kisha preferu. Nuk ta kisha preferu. Jo s'ka lidhje, rrini qëtu bashkë, ja qajni hallet njëni tjetrit. Po e mend që po të thom. Nëse vjen e këtu, ki m'u pendu. Pse ke lindë. Maje men edhe ti. Se hala nuk ka bo nana djalë me lujt me mallin tem edhe me ftyrë teme. Kujdes, me ba ni kiks, ju vraj të dy. Oha. Nuk, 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 nuk po di. Nuk po di a, a më mirë me, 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 me flejt a Alia që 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 do atë te, te ura. Nuk, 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 nuk po din valla, nuk po din valla, valla Alia me, me, me kallzu njerë. E, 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 edhe pak e, edhe, edhe pak edhe tani ke, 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 Alia. Në bazë të analizave të ADN-së, nga dy mostrat e mbijetuarve të trupave të karbonizuar në veturën e djegur, Rezulton se asnjëra mostër nuk përputhet me analizën e ADN-së, me zotëri Blerim Shaljani. Në bazë të analizës të ADN-së, nga dy mostrat e mbijetuarve të trupave të karbonizuar në veturën e djegur, rezulton se njëra mostër përputhet plotësisht me analizën e ADN-së me zonja Besa Shaljani. Besë. Bravo bre. Edhe qëto ma paske bo. Adi, mama ki naj punë, veç po del. Jo, vëlla, mam, i kam do punë. Pse? Jo, mam, veç veta. Okej, qime. Hajt mos u vono. Inshallah ki fat, djali jem. Shef, hajde kqyr çfarë video është shpërnda në rrjet? Ue, kush koka ky farë karatisti se? Nuk e di. Pa, nal, nal, kthej, kthej, kthej edhe njëherë, kthej. Nale, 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 nale. Ali është. Po po, Alijën pe shoh veç, ku ka një djalë tjetër, Ximi qëtu. Këto s'pe njoh. U kry kjo punë. Ky Ximi, mu më qet lidhje me këtë karatistin. Ky mundet me na vyjt shumë. Hajde të përcjellim çdo sen që tash. Qëtu? Alia. Tani, ura. E këtu skenda me njerëz të vetë. Qëtu Gjela Luli Roberti Këtu Besa Sulmet ndaj Alisë Këtu shkelje me kerr e Elenës. Turqia. Spitali. Shkupi. E këtu Kenoni. Dini te ura. Blerimi. Trimi edhe Nina. Tom, qëta emna munohu m'i lidhë mes veti, edhe me kqyrë gjithçka çka është e mundur. U kry, shef. Si je? Mirë, ti. Ku je bre Samir? Qysh hup shoki kështu? S'kom mujtë me dalë se e kom pas një punë shumë e rëndësi. Po mirë, a s'mujshe me më thirrë edhe mua, ta kisha nimu naj sen bile, kishe pas ma letë o Samir. Jo bre Ben, nuk je ti për aty. Pse kishe? A s'po të mushi syja, çka? A të tregoj drejt? Po normal, qysh jo? Ben, ti e din që unë zakonet e rrugës i njoh kogja mirë, edhe bandat edhe mafiasht. E di, edhe, çka ka lidhje kjo me mu? Se ti je përzi me do njerëz jo shumë besnik. Qysh, ti je tu dashtë me thonë që edhe unë jam i pabesa? Jo, unë ashtu s'po thom, po ta dish, se me kanë t'rrish qashtu edhe bahesh. E, kjo është shumë, shumë e keqe. Krejt mirë, po qysh ti Samir mundesh me menu ashtu? A e bënëm punën bashkë? Unë me pas konë ashtu s'kisha punu hiç me ty. E di unë ato. Ama unë këto fjalë e kam për obligim me t'i thonë. Që mos bëhesh si ata, bëhu besnik. Normal që nuk bona. Kqyre, po të thom edhe një herë, unë e kam për detyrë me të tregu. Edhe në punosh me ata, rregullat mos i the. Apet po të thom, bëhu besnik. Samir, o vlla, pse po m'i thu qëto fjalë bash tash? A e din pse? Se unë, që sa dit, jam tu u marrë me shërimin e një shokit. Qëta dostat e tu e kanë plagos ranë. Kanë ashtu. S'e njeh ti, një farë Kadiri. Nuk e njoh. S'di. O, ku je, o shoku jem? Që e unë që sajde? Po, more, këtu jam, këtu jam. Okej, kryj punët edhe shihna ma vonë. Tung, tung, prit. Ej, ca ben. Se kam një farë pune. Okej, shihem. Shihem. Po, kismet. Ciao. Do me thonë, hala s'ka gjo të sigurt, e? Gash, s'ka ça dihet. Aja punë është e kryne, po... Po duhet shko ke mamit më sill pak ma, pak ma ndryshe. Adi, çka do që të jetë, na jena me ty. E di, e di. Po mos i nalni temat. Ça do kohë për punë, na folni. A nitët, ish shpërnda një sasi e madhe e bardhë. Dikujna, fort ja kish rroka. Po, unë e nita, bile një shok e kish marrë një sasi të vogël. Edhe e provova pak. High class isha. A e di ti prej ku e kish marrë? Ja, jo, nuk e di, nuk e pyta. Nejse, po. Ti bujar, për çka na thirre? Kështu. Një shok me vllaznit vet, është në Londër atje në Angli. E ish ardhë këtu për pushime do ditë. Në vend të mirë koka, Me pas konë si ai, s'kisha ardhë hiç. Po ne, ça është puna e tij? Ish i interesum për një sasi të madhe të mallit bardhë, për me dërgu atje. E, qysh me çu atje o vllachko? Fjalë koti ku janë këto bujar? E pse fjalë koti? Ai foli si muhabet, unë thjesht ju kallzoj. Po kjo është diçka që as në ëndërr nuk realizohet. Pse me harxhu frymë pa lidhje. Nejse Adi, tash për me fol kurgja të keqe s'ka. Babloka, kush a punanç, me rrotullu qësi hipoteza, që jo baja. Jo për punança nuk ja lëshojna rrogën kërkuj po qit punë s'mujna me rrotullu. Të rëni vllazni. Se nuk ka punë si s'bohet. Kjo punë veç duhet me pas lek. Havera, ju nashta muni me menu se mu motra jem më pengon në punë të mia, amo shumë gabim e kini. Jo, jo, këtu s'kemi paragjykime. Unë për vete, jo. E në rregull pra. Unë nuk e di sa pare vyjnë, po nuk e lshoj asnjë punë për lekë. Edhe, me një fjalë, jam shumë i gatshëm me njek. E ti Gash, qysh po menon që mundet me bo kjo punë? E, kështu, një shok i jemi e ka vllanë në Amerikën Latine. Edhe me mujt me fol me ta se është bosi i kokës. Me mujt me fol me ta që mund të bëjmë në gjuhë. E këtu, çelësi i kësaj bisede koka Gashi edhe Trimi. Gashi me fol me atë shokun, Trimi për lek. Jo, jo, kjo punë o bëhet bashkë, o hiq. Po, masi është punë e madhe, a kish bo me shti edhe kan tjetër na? Nashta jemi pak. Me një njeri kish bo me fol, po goxha moti sa përzi me këto punë. Me kon ashtu? Me Lulin. A e dini çka? Nuk jam kurgjo kundër Lulit. Po një herë kisha thonë me provu veç na, që ka shansa. Që jo, ta na e provojmë edhe me Lulin, ose me najkon tjetër, ça po di. A dini çka bojmë pra? Gash, e shoku yt ku është? Shoku është në Kukës, po vllain e ka në Amerikën Latine. Atëherë dikush po shkojmë me Gashin në Kukës e dikush po rrim kësajde. Me Gashin shko ti Bujar, a unë e Adi po rrim kënej. Okej pra, nuk është problem. A çohemi pra se kam me shku deri në shtëpi unë. Jona, sot thirra për një lajm të mirë. Urdhno e, ça është ajo? Ti, ti prej sodit je punëtore jemja. Urdhno, a ju morë vesh me atë çikën, a? Dëgjo, kjo nuk ka rëndësi fare. Me rëndësi është që ti prej sodit e merr rrogën e plotë. E, e tash, ça do të me bo une? Ti tash shko rri në shpi, edhe të lajmëroj qëto ditë. E, qështu Jona, rri pa merak, se unë nuk kam edhe shumë kohë, se kam një takim me një shok qëtu edhe të lajmëroj për çdo. Okej, dëgjohemi. Përshëndes. Unë ty, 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 po të një, ti, ti, ti e keqe. Hec more budall, largohu prej këtuhit. Jo, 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 unë bu, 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 budall hiç, po ti, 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 ti e bu, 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 budallice që është rrin me asi njerëz të këqij. Më bo më ta lidh shuplak, sytë i qes. A, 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 si gu, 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 gjë me, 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 me më prek. Largohu prej qëtuhit jam tu thonë. E, po, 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 zotin i, i kallzoj Aminit tani, tani, tani e sheti. Të lujta me mbre i kallzonte. E, e, e sheti, qy? Ndash mi ti, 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 ti e keqe. Lek, lek, ti, ti, lek. Fol Çem, se kohëve të fundit të llusu mu ke bo. Pse bre burra, jam tu ta rrëzon rrugën, a çka? Udhën jo, edhe me dosht ti nuk mundesh me ma zonë. Se kohëve të fundit je bo bajagi sa në lipirs. Skend. A ke harru që je marrë në mal t'i kom zgjidh durt, ta kom shtu jetën. Edhe sa shumë sene t'i kom bo për ty. E sot krejt ato i harrove? Po, në rregull o. Krejt ato i di. Po kohëve të fundit për ditë je tu më thirrë në telefon. Pse? A keq pasna bo? Jo keq, po ti pa pas një vegës, këto sene nuk i bon. Hë, Ça pe ul kryt? Fol shlirë. Ça po të mundon? Vallahi Beskim, drejt po të kallzoj, kohët e funit jam met pa lek. Edhe ti mirë e din që u munova boll, po s'pe rrok punën këtë. Amo bash kërkun hiç. Vallahi s'kin, gjithkujna as nuk i kallzoj. Po ty të kam për qefi. Jo veçem, u dasht me fol. Vallahi menuva që mos po bëhet naj lëvizje me Gjelën. Bile paret me fajde i pata marr, se më vike inati me thonë, s'kam pare. Fajde? Py, çka ke bo më kështu? Valla bash është tërë puna, s'ke. E, Gjela Ka është tash? Sen kurgjo hiç. Dy ditë e prita, mos po vjen do mall këtu, edhe kurgjo hiç. Edhe kur e thirra në telefon aty sa më tha. Për momentin nuk ka kurgjo. O Shem, ai gjithkun është i dështum. Jo që besa i në të mërë të Se unë e gjeta paret, e shtina në punë, edhe në punë të mramë, kurgjo, veç pagujta ka mot për djava. Haj, me det, haj. Gjithmonë kanë thonë, kua mas hullti, hutet mas shpejti. Qështu është Shem, Po unë nuk po muj me besu qysh ti po bjen nivel Gjelës mi besu një matrapazi. Po s'kin, po unë me mytë që po nxjerrë edhe i besuva. Shem, që unë jom tu u furnizu me mall, edhe e kum pas një ngarkesë, po e kum hek menjëherë. Eu, hallall të koft. Po, a s'mujte me përzi edhe mu qaty në qatë punë? Kadal, se s'e kum di që je në qëtë gjendje. Po, tash jom tu e prit ngarkesën tjetër edhe beso që s'të harroj. S'ta harroj kurrë shoq. Nalu, se nuk i du sa në lipirsat unë. Edhe kur vjen ngarkesa, Rri gati e të thirri. S'ta harroj kurrë bos. Shihemi. Shihemi. Ah, more Skend. Alo, si ka dhe ti kush është në Evropa. Shem, ti e din që pes pare s'i jap me t'i lëpit trun pasqyre. Lol, pse kështu? Shpejt kallzom ça fole me Skendën. Qysh çka fola me shok temin? O Lol! A po fola i lave durt për një me? O Lol! Skenda u ra një lidhje shumë të fortë drogës. Edhe i thash, me më shti edhe mu në qatë lojë. A ka pru naj ngarkesë? Po, Lol, po. Ka pru një. Po tash pritet me ardhë një tjetër. Ti e di qysh shkon kjo punë. Ruju Shem, se herën tjetër nuk vi me llafe, po me pluma. Po gjatë jeta ka një djali. O, të në gjatë jeta gaz. U bo mirë që të takova se stacion të shkujo. E ça po më intereson mu ku shkon ti? Të intereson, të intereson. Masi bëhet fjalë për ty. E, pse për mu? Të kallzova edhe atë ditë, po shkoj të lajmëroj rastin e vrasjes të S'po di ça po menon ti ja, me shku, a mos me shku? Qysh bre Gaz, ça je tu folë? Po hajde pak kqyre qët telefon njëherë, qët video kqyre pak se... A po më doket, pa e edhe ti qëtu. Ka e ke marrë këtë video? Amin, ti duhet mu më falimderu mu që kjo video veç në dorën teme është. Ani de faleminderit, çka me bo tash? Tash duhet me bo veç çka të mu. Po ndryshe, drejt polici po shkosh. Kadal, kadal, mos u streso, e lehtë është kjo punë. Veç vjen me mu, edhe kryet kjo punë. E, ça kom me bo unë me ty? Çka të bojna? E bojna bashkë. E, a po vjen apo shkoj? Ti ma s'pari duhesh me më tregu, a e ka najkush tjetër këtë video? Pse ti po menon që ta kish pas dikush kishe pshtu deri tash a? Ec përpara, ka du shkojna. Mu më thojnë Amin Thika. Veç në bani ndodhi naj pabesi. Dije që zemrën prej venit ta nxerri. Hajde babush, mos u tut se këtë kryet pa zemrës. Pe këtu, pe. Mo të jem tu të lypë. E, ça kom bo, bo, bo. Kurgjo s'ke bo, ja. Veç që duhesh me më kallzu diçka. E, por ashtu po, se ti e din që unë për ty s'pritoj, çka di, kam me të kallzu. Po ma s'pari, Deshta me të kallzu që e pash dikon, edhe m'u dok shumë interesant. Kan është? A pe din atë farë shokin e Skendës, me mjekër Gaz më duket e ka emrin. Po, Gazi. U taku me një farë Amine, edhe i kallzojke diçka veç Amine shumë u tutke, kështu m'u dok mua. Po masi tutet pse rrin me ta po? Po, kema... Ku me di qysh i ka ardhë puna. Veç mu m'u dok që e ka nxonë ngusht diçka. Njëherë, lej atë aty. Se unë e kam një punë tjetër ma të madhe. E mu, ça po të mu më vetë? A e din ti, kush është një farë djali që po merrke me karate? Ah, Ejdi, po more një, shok e kam, është djalë i mirë. E, shumë mirë. Shko pra gjeje shpejt ato, edhe dyve ju pres te veni yt atje. U kry baba. O, djalë. U bo mirë që të takova. Qysh je? Mirë, si je ti, ça po bën, qysh je? Unë kurrë ma mirë s'jam konë. Po për ty i nita do muhabete që s'i kishe punë të mirë, me punë. U munusha me vropa me ma bo një matematikë, po s'ka mujtë. Çka ashtu? E ka marrë një punëtore të re, po... Djelës, po du me thonë diçka. Urdhno, hajde, ça është pyetja? A po don me punu për mu? Po do me thonë shemi me ia lëshu rrugën, a? A, jo. Jo, ashtu jo. E çka pra? Ti ki me nejt te Shemi, po me më raportu mu për gjithçka. Ha. A s'po të pëlqen, a? Jo, mirë shumë është, po duna me menu ma shumë. S'ki çka me menu, bë? Ti, ashtu ashtu, qaty je? Jo, për nëse duna me menu, se tani ti nuk durohesh. E, këtu mirë e ki, se ti e di që unë i du informacionet e sakta. Qata dhe mos ki marak, se edhe nesër ta kthejnë përgjigjen. U kry, mos ki marak, po Edhe n'ardht ajo çika, ti e kryn misionin tonë. Ah, jo aty, nuk lëshoj pe, ja. Oj djellës, që don ta nimoj aty. Qysh ma nimon? E jotja është me thonë po ose jo. E ça boj unë aty, aty është problemi jem. Okej, flasim nesër. Deri nesër ta japim përgjigje. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Një cigare, a mune me më dhonë. Dijeni që, kur të vjen koha jem, kam ju shpërbly. Tash, kjo doket hajgare veç, unë e di që po foli. Alo shef, ky shoki po lyp një cigare. Faleminderit shumë. A doni me e di shpërblimin e juj? Po. Kam ju vra me një plumb. Pa vujtje hiç. Kenani. Alo, Xhel, çka ban? Ka je kështu? Si Kenan, zyre. A po vjen ti këtu? Jo, thash, mos po vjen ti. Kenan, po takona me Benin njëherë, edhe po dalë Okej pra, hajde ne bashkë. Besoj që po. Edhe diçka, nëse nin diçka për atë misafir, me më trego. Po, po, që sysh, pa merak. Okej, shifmi ma vonë. Më, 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 Alia, më, nuk. nuk shkon qato. Ah, um, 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 um knaqi. O, Ale, a ti po pin ujë? E qa, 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 po, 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 fol pa lidhje, po tja, a e din që, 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 ke, ke, ke qyteti e din që Alia ve, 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 që do pin ujë. A, po, më ka tregu. E, e, qa, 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 ashtu bro, që? A bo në dhonë pro me pi pak ujë? A, a një pe që, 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 i, i fort. Py. Faleminderit, Ale. Hajde më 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 stanin. A po me shok, pra? Va, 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 nuk e di. Du, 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 duhet me, me, me menu Alia, alo. Qy? E, pale. Hajde sa të na prit Kemoli. Kush është ai? O, Kemoli bre babo. Po ku më ardhë, Xhem? Hajde se që atje rajnë të të na prit. Hajde dhe ti, Ali. Jo, Alia nuk, nuk, nuk vjen, valla, se, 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 se ju. Hajde pro ma shpejt, hajde. Hajde, hajde. Që, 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 me ardhë Alia, unë jam mendu me Kemen. Qa ki Blerim? Qa bo? Qa ma udhën besë? Blerim, kallzo ma shpejt çka ka? Keni naj lajm për Lenën a qa? Ka, Besë. Ana, ti duhesh me më tregu. E, e jo unë. E çka me të kallzu unë? Pa dalë prej banesës hiç? Qysh çka me tregu? E din ti shumë mirë çka me tregu. Çka di unë e more fol ma shpejt? Besë, pse më ki tradhtu në kohën teme ma të mire, pse? Hej, ty be ti s'je në veti, unë këto moti e kom pa që sa vjet. Unë s'kokna në veti, ja, unë e bash në veti jam, po tan jetën paske tradhtu. A je more normal çka je tu fol? Po Besë, unë jam normal. Ama pse më ki shti me rrit fëmin e huj? Fëmin e huj? Po bash fëmin e huj. A po çohesh me dal jashtë? Jo, nuk po çona. Hiç nuk po çona. Po tregom kush o baba i Elenës. Qysh? Qashtu? Çu more dil jashtë, çu lëshoma banesën, çu ik! Çu dil jashtë! Çu dil jashtë, pis! Idiot, çu dil jashtë! Ka dale, ka dale, mos... Çu dil jashtë, thash! Besë, besë, mos u shpërla qashtu, ka dale po ulu. Dil jashtë lëshoma banesën, menjëherë po të thom! Besë. Ti nuk je në veti. Çu dil jashtë! Besë. Dil jashtë Blerim tash lëshoma banesën menjëherë! Ulu Besë mos u shpërla qështu. Ulu veç pak. Dil jashtë tash. Dil menjëherë jashtë. Dil jashtë banesës teme. Më shpejt jashtë dil. Dil jashtë. Ka, ka dole Besë. Besë. Ka dole. Ki me dhonë përgjegjësi për qëto veprimet e tua. Çfarë përgjegjësi, o pis, çfarë? Qetësoju, qe, qe çfarë përgjegjësie. Qe. Bjemi letrat. S'ti jap. Kur qetësohesh, qetësoju, vjen te unë atje, edhe bisedojmë për krejt. Edhe mos harro, pres. Hop, zhduku. E, ai Ximi, qytetin s'e di mirë, unë pe pres me ma gjetë dikon. Ej, baba, që kjo shok jam? S'e prita hiç, po do pet hallall të koftë. E, baba, menojshe që s'un e gjoj unë, a? Qysh e pate emrin ti? Edi. Po që e din pe di, që e din emrin tonë, po emrin qysh e pate? Jo, emrin e kam Edi. E gëzofsh. Faleminderit. Qyre, ti e kryte punën tonë. Unë me Edin e kem një farë pune, ti mundesh me ecë. A që ka shumë p'ju pengoj unë e juve, a? Jo, jo. Me na pengu, s'po na pengon, po unë me Edin e kem një farë pune, tash. A, çka je ti, çka je? S'ta rrok ty pa pare, hiç. Normal jo baba. Kejt për qëtojnë atë punu sot. Letrë, se. Qy, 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 gji, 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 mi pje, po, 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 a, Ali, si vërtet. Ti more ec tash. Ec! A je i gatshëm me punu me babën ti? Për punë ndershme jam i gatshëm gjithmonë edhe në çdo kohë. Hajde pra me babën, sot veç dy llafe t'i kallzoj e shihemi nesër. Po Ali, pse s'erdhe bre? Edhe baba është njeri i mirë. Këshyre? 5 euro mi ka jop. E, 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 po, ty. E pse s'erdhe ti? Nashta edhe ty t'i kish jop. Jo, a, a, Ali, nuk, nuk, nuk i jep. E pse Ali? A je idhnu me babën a? Më fal. Më fal se nuk do të më të vej ty për kurgjo. Jo, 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 qashtu. Më, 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 më zgabo me, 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 me Italinë e herë. Jë! O Ali, hajde shkojna blejna diçka me qëto paret e babës. Nuk, nuk, nuk du me ardhë. Pse be Ali po koqitesh qështu, si theve në okull. Ku je more Ali po moti s'po s'na po? Ali qysh je? Mi, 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 mirë është Ali, ja shumë, qe? Ani, ani, Ali, bravo. Qështu, jepi vullnet vetit, si loqkë. Ti, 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 ti e ki zemrën e mirë. Ve, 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 ka njerë, kënajt me, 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 me do njerëz. Kësi. Moti e kona jo, tash po rrej me mu. E pse, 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 afrohesh? O, Ali, sen se futbol. Kata, kata, se që? Edhe ty t'ja ho. Po, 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 pesë ka dhjep, ke, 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 ma pore edhe ti që tash? Qa po të vjen inati, Ali? Kadal, kadal, sa t'i ka unë ty? Le, le ato, le, le. Që unë t'i do ty të tjera? Që një, dy. Që e Ali, a pet ti po më ma shumë. Tung tung e bofsh, ja? Valla bre Ali, njeri ma interesant se ti s'kom pa. Shul! U kry babush, u kry. Hajde Ali, apo shkojna në qyturi që tash? E, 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 kështu, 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 po, si, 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 tash Alia e ka, po, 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 le të vete, që, edhe kështu me letra, hej, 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 Besa, çka di Besa tash? Halla, Gjel, ku je? Fol Besë? Gjel, s'jam në gjendje me fol ma gatë, po kallzom ku je. Nuk jam Kosovë, Besë. Se çka bo? Mos ke fol me Blerimin? Qa Blerimi Besë? Ai është njeri i fundit që më bjen në mend për ta. E ngom, kështu. Pra, urgjent ti dush me ardhë në Kosovë. Pse çka u bo bre? Qashtu Gjel, tung e bofsh. Qa kenë, more qato fjalë Blerimit, ku? Qa ko ka bo more që tash me? Nin, e ku është trimi tash? A jeni idhnu me to, a? Jo, bre zemër, ai veç u dalë prej udhe krejt. Po ai është vllai yt. Po veç vllau nuk duhet me punu kundër shpisë vet, a? Qëto s'e pasna ditë? Nëse s'i ndrron menimet trimi, shumë shpejt ki me mësu. Qëtu e kena punën e parë. Çfarë pune? Hajde, tash e sheh. Marrë që në shpia Ninës, mo. Po unë trimin e du shumë. Ani mirë bre burrë. Veç nuk ki nevojë m'u përzi mes meje dhe ti. Ani Nina. A është trimi këtu? Jo, çka po të vyn? A të kom thonë se ai m'i ka do pare borxh? Më ke thonë, po trimi më ka thonë që s'të ka pare borxh ty. Jo, qysh jo. Po ai është rrenc! Në koftë rrenc, pra, shko fol me të, s'ki ça lyp këtu. Qëtu është shpia e tij, unë tjetër kun s'kam ku shkoj. Këtu është shpia jem edhe largomu prej shpije. Mshele gojën. Ja, keni me m'i dhonë paret, ja, keni me lshu shpinë qëtash preni. Gaz, kallzove se unë jam ami thika, edhe nuk pritoj hiç me të pre si sallat. Nin, afrohu veç pak kështu? Nin, mos u tut, merre revolen e telefonin këtij pisit. Ma jep revolen. Gazi poshtër, largohu prej këtu, or qen. Maje në men se ke me pagu shtrajt këtë punë. Unë s'e paguj, çfarëdo çmimi të koftë? Falni që erdha me atë qen. Qysh më falë ti na pshtove? Kjo është hera e dytë që më pshtove. Nina, ma jep se telefonin, se është shumë i rëndësishëm. Tash ju tregoj këtë rend që është puna telefonit. Hajde ulme pra. Çka u vonu more ky xhejla kështu? Si ka zanat mu vonu, çka është ky? Ha, Xhejl, çka u bo? Ben, kryj këtë takime që ki, se mu po më duhet me shku në Prizren menjëherë. Pse? Çka u bo? Ndodhi naj sen? Besa më thirri me urgjent, s'e di pse. Hej, burrë, kishe bo naj sen ma e madhe, për Besën a, Besën që aty e gjonë, s'ka ku të shkon ajo? Kjo është primarje, kur jam pytja ajo, këtë tjera t'i lone. Ani de Xhejl, hajde, po shkojna po takomi pak me Samirin edhe shkojmë bashkë. Edhe, edhe Kenani aty më pritën. Po unë jam tu nisë për Prizren. Ti kryje me Samirin, edhe shko te Kenani, mos dalmi keq para tina. Eu, po i mërzit që mi shekon bre Xhejl në këtë, në këtë mosh me lujt një grua me ty. Ben, tu ki bofsh. Oj, shalla po pështon, oj, shalla po pështon. To, a zbulove naj sen? Jo, jo, hala, tu munu jam. Hajde, hajde, hajde se unë zbulova do sen. Çka ashtu? Qëtu duhet me zbulu edhe Dinin se kish dek. Amo duhet me kqyr qysh. Ah. Edhe duhesh me shkru se një sasi e madhe e drogës i shpërndarë nëpër qytet. E qetër sen a zbulove? Po, edhe atë karatistin e gjeta. O, a pranoi me punu a? Po, qysh jo, veç edhe meta nesër me bisedu edhe diçka me ta. Edhe ti nëse nuk e bind, s'ka kush tjetër që e bind. Ama një letër dhe një laps. Qëtu, vrasja e Dinit, e qëtu, shpërndarja e drogës. Hajde Ben, se qëllove mirë. Kjo është shoki jem i vjetër. Lulin e ki shoka? Kjo botë është e vogël, o Ben. Ulu, ulu.